Zëvendës ambasadori i OSB-s në Shqipëri, Robert Wilton, deklaroi nga Shkodra se protesta e opozitës nuk pati efektin e dur tek qeveria, ashtu siç ndodhi me protestën e studentëve. Diplomati u shpreh se kryeministri Rama u shqetësua më tepër nga protesta e studentëve se ajo e opozitës. Kemi parë dy protestet. Veç para disë dite, kemi parë një protest vegan. Edhe pak më herë kemi parë protestet e studentëve. Për mu, ndryshimi ose dalimi ishte efekti mbi qeverinë. Nga protesti i opozitës, më është dukë nga jashtë që dhe kryeministri nuk ishte tepër të qetësuar. Ai ka shpreh mal për humbjën e këpurdhës konkret, për ndryshe ai ka vazhdu tek bregdeti, tek plazhi të pashqetësuar. Mirë po, për ndryshe, kur flasin për protestet studentash, në atë moment ai ishte të shqetësuar. Zëvendës ambasadori Wilton deklaroi gjithashtu se baza për zgjidhje demokratike në Shqipëri ekziston 100%. Ai pranoi dukurinë e shitbleris së votave në 2017-ën, por tha se ajo nuk ndikoi në rezultatin përfundimtar. Baza për zgjedhjet demokratike në Shqipëri ekziston 100%. A mundem të them unë që ata zgjedhje ishin 100% pa problem? Jo. A ishin 100% pa blerjen e votëve? Jo. A kishim në 2017 blerë shqitje e votëve? Po. Ata problemet, a ishin aqë të madh me ndryshu rezultatin? Jo. Diplomati Wilton e bëri këtë deklarat gjatë një leksioni në hapin e Akademisë e Leadershipit Rinor, në qendrën rinore Arka në Shkodër. Të pranishëm në takim ishin edhe kryetarja e Bashkisë së Shkodrës Voltana Ademi dhe kryetarja e Këshillit të Qarkut Greta Bardeli.